Nuk është diçka e panjohur që shteti sërb në periudha të ndryshme historike ka hartuar plane e doktrina, të cilat edhe i ka vënë në zbatim me qëllim të zgjerimit të territorit dhe shkatrimit të qenjes shqiptare në këto troje, për të krijuar Serbinë e madhe përmes daljes në detin Adriatik. Në vitet e 40-ta të shekullit 19, ose më sakt pas vitit 1822, udhëhecit sërb filluan të shqyrtojnë planet e zgjerimit të Serbisë. Ministri i Punëve të Jashtme i Serbisë në atë kohë, Ilija Karashanini, figurë kryesore e regjimit konstitucional, u bë strumbullar i pikpamjeve të zgjerimit të Serbisë. Karashanini këtë pikpamje e paraqiti në mënyrë të sistematizuar në dokumentin sekret të cilin e quajti Naqërtanie, që do të thot projekt apo plan. Me këtë plan, Karashanini fillonte me shpartalimin e prandurisë osmane dhe vazhdonte me shkatrimin e Austro-Hungarisë, të cilën e konsideronte armike të përhershme. Me ardhin e pushtet të Partisë Radikale Sërbe të drejtuar nga Nikola Pašiči, ajo e pranoi Naqërtaninë e Karashaninit si program politik bazë për monarkinë sërbe. Që nga ardhja Nikola Pašićit në pushtet, në vitin 1878 e deri në fund të pushtetit të tij, me 1903, ai qëndroi besnik akademikut Karashanini dhe mësimeve të tij. Serbia asnjëherë nuk i kam shef pretendimet e veta. Ndaj Kosovës, ndaj trojeve shqiptare. Ilija Karashanini në 1844 e përpilon një program i cili është baza kryesore e Serbisë madhe. Tani pak në fjalorin ma modern edhe ma të moderum për me ashit në komtarve, se Serbet jenë eksperta për me ashit, e kanë bo bota Serbe. Është e njajta gjë, dhe më thonë, Serbia e madhe, gjithë sërbet në një shtetë, që nuk vlenë për shqiptarët. Nëse këj sërbet dëshirojnë me qenë në një shtetë, edhe shqiptarët, pse jo. Karashanini ka përgatit të gjitha njërë studimore, edhe sërbet e kanë një vetit mirë që punojnë mënyrë ekipore, edhe kur është interesi i shtetit, nuk kanë inate me zveti. Pas Karashaninit, kanë fillu edhe projektet tjera, që nuk dalojnë nga Karashanini, po bazën edhe brumin e kanë të Karashanini, masandej kanë fillu me modernizu edhe se ka shku deri aty sa shembull kemi projektin e Ivo Andriqit. Ndër popuj që e pësoj më së shumti nga platforma politike në Naqërtanie, është populli shqiptar. Shqipëria dhe shqiptarët në këtë kohë përballeshin me themelimin e shtetit të pavarur. Serbia në këtë kohë bëri shumë krime, akte gjenocidi, spastrime etnike dhe konvertime të detyruara fetare, me qëllim që të krijonin mundësi kolonëve sërb që të kenë vend në trojet shqiptare. Për këtë, Serbia në shkurt të vitit 1914, miratoj dekret ligjin për reform agrare dhe kolonizim. Me 1938, qeveria e mbretërisë Jugoslave nënshkroi një konvent me qeverinë e Republikës së Turqisë për emigrimin e popullatës shqiptare të konfesionit musliman nga Kosova dhe treva tjera shqiptare. Konventa Jugoslavo-Turke e vitit 1938 për dëbimin me forcë të shqiptarëve në Anadoli ishte po ashtu një projekt në vazhdim e projekteve antishqiptare. Konventa Jugoslavo-Turke janë kont precizume sa njerëz kanë më shku, sa ka më pagu Turqia Serbisë për çdo njeri, edhe ku kanë më shku shqiptarët. Pas kësaj është mirë me e thonë, sepse disa shqiptarët e cilët kanë qenë juhtarë të komunizmit, i kanë besu Titës.
Mirë po Titoja në vitin 58 e ka nënshkru marveshen Tito Kaprili me Ministrin e Punëve të Jashtme Turqis, njajt për shpërngulin e shqiptarve. Në më thonë, asnjëherë nuk është ndalë se shteti Jugoslav ka vazhdu interesat e sërbe, se Serbia ka udhëheq, lirisht mu i me thonë, edhe me Jugoslavin, edhe interesi Serbis dhe Jugoslavis ka qenë që sa ma pak shqiptar me pas në Kosovë. Kështu që këto kanë vazhdu edhe starti për me qenë shumë i damshëm për shqiptarët, është marveshja e Lozanës në mes Turqisë dhe Greqisë për shëndrimin e popullsisë, ku kjo është para naqërtanisë, ku shqiptarët i kanë qunë Turqi si musliman, si Turqë. Për ata dhe Qamria ka mbetë ndër Greqi, e mos flas për marveshjet edhe Kongresin e Berlinit, se dëmat më të mëdha të shqiptarëve ju ka bënë Kongresin e Berlinit me sopëzimin e tokave shqiptare. Ne kemi hup shumë territor, kemi hup shumë njerëz. Duhet me thonë hapur që nuk kemi qenë nivel detyres për t'i mbajt njerëzit si jemi asët për t'i mbajt këtu. Një tjetër projekt për dëbimin e shqiptarve ishte memorandumi Dëbimi i shqiptarve nga akademiku dhe politikani Vasha Qubrilovicit, që ka shkruar për qeverinë e kryeministrit të Mbretërisë Jugosllave Milan Stojadinovicit. Në këtë memorandum apo elaborat, Qubrilovici propozon mënyrat e zgjidhjes së problemit shqiptar me pastrimin etnik total të Kosovës prej shqiptarve. Një plan tjetër antishqiptar është edhe elaborati famkeq i Ivo Andriqit. Ivo Andriqi, një sërb nga Bosnja, i cili përveç si shkrimtar, madje edhe fitues i çmimit Nobel për letërsi në vitin 1961, është i njohur edhe si diplomat i ryer, me një përvojë shërbimi 20 vjeçar në diplomaci në kohën e mbretërisë serbo-kroato-slovene. Edhe projekti i 30 qeshorit të vitit 1921 i Stefan Molevicit, këshilltari Traža Mihailovicit dhe njëri nga nënkryetarët e Komitetit Qendror Nacional të Qetnikëve mbi kufit, rregullimin shoqëror dhe politikën e jashtme të Serbisë së Madhe pati të njëjtin qëllim. Në vitet e 90-ta, kur i kam dhënë një intervistë televizionit sloven, edhe ja kam përmend elaboratin e Ivo Andriqit, ishte e pakapshme që është mundet një shkrimtar, i cili ka fitu çmimin Nobel, mu marë me çështjet të dëbimit të shqiptarve. Krejt këto projektin gjenocidiale, shqiptarët kanë pësu shumë, sepse shpërnguljet duhet me fillu spari nga Sanxhaku i Nishit. Dhuna pas tërheqjes së turqëve, ku 660 e sa fshatra në Sanxhaku i Nishit janë djegë krejtësisht, kur ka edhe deklaratat e tila që njerës kanë haru edhe foshin në Beshik për tik nga dhuna, nga vrasjet, nga djegjet. Mirë po, asë njëherë Serbia së ndohë e knashën asë me Ivo Andriqin, asë me Qubrilovicin, asë me Molevicin, asë me tjerë, se ka shumë programe antishqiptare të cilët e kanë vetëm një qëllim: zhdukjen e popullit shqiptar.
Homogjenia e dëshiruar e sërbisë qetnike arrihe me mjetet të pastrimit etnik dhe me gjenocid. Komandanti i qetnikve, generali Draža Mihajlović, me 20 dhjetor 1921, shkruan dhe bën thirrje të krijohet Jugoslavia e madhe dhe në të Serbia e madhe. Periudhe rënd për shqiptarët ishte edhe ajo e Rankovićit, ku përndjekja dhe numri i të persekutuarve shqiptar shtoi pamëshishëm gjithandej viseve etnike shqiptare. Rankovići, grumbullimi i armëve, kreti janë konë presion për më shpërngull, sepse në shumicin e rasteve ju ka të kërku një pushkë që së dikush se ka pas, ose edhe është më shku me i ble, e me e dërzu, ose edhe është me ik, se rrugë tjetër s'ki pas, edhe pushteti okupus, atëre ka ditë që shqiptarët e kanë një lidhje të fesë me Turqinë dhe atëre edhe është ne kemë bo një libër tjetër që është me dhana konkrete se për më shpërngullë në Turqi, s'pare edhe është më shku në Shkup, mi marë vizikat, edhe kretë këta që kanë shku për mi marë vizikat për më shku në Turqi, Nova Makedonia, i ka publiku që do ditë nga zetë. Ne kemi pas një ekip, e cila e ka fotokopiu komplet arkivin e Nova Makedonis, edhe ne i kemi bon liber, dhe më thonë me emën, me emën, me adresa, nga jënë që kanë shku në Turqi. Ka pas interesim shumë të madhë, e kemi publiku edhe në anglisht, edhe kjoj liber është edhe në anglisht, edhe është shpërnda, e kam obligim për shikus mi njaftu që libri është në biblioteken e Kongresit Amerikan, në Muzeun Holokaustit në Jerusalem, edhe në përqendra tjera botnore, ku kemi pas mundësi, e kemi dërzu edhe kemi bisedu me shumë njerëz. Pak njerëz e din të vërtetën për gjitha këto përpjekje që janë bërë për çfarosjen e popullit shqiptar. Edhe na nuk i kemi kushtu shumë rëndësi, po thëmë, si institucione, tani e kom një ide tjetër që na duhet ta krijojmë një bibliotek të gjenocidit, të gjitha ata që kanë shkru për gjenocidin, duhet ndërzojnë libra në këtë bibliotek edhe njaftohen, sepse ne gjatë historisë kemi përjetu masakrat të lejshme, edhe Rankovići ka qenë veç një vegël e aparatit komunist të asaj kohë, mirë po me ramin Rankovićit nuk janë ndërpre pretendimet sërbe për debimin e shqiptarve. Ka pas largim, por edhe nas po qëndrojmë ashtu si që duhet. Tash këto ditë të kemi bo një analizë për shembull. Në vitin 2015, ju e duhet me ju kujtu stacioni autobusave, s'ka mujtë me prit të gjitha ta njerës që ka ndeshtë, sepse me marveshjen e Bruxellit mes Kosovës dhe Serbisë, atëre Serbia e pranoj letër njoftimin me utu edhe në për Serbi, me letër njoftim. Edhe kjo ishte një grackë, si kur që unë mendoj, që edhe tash qështja e targave, është prap një grask për me umënsu shqiptarëve për me kalune për Serbi me automjetë, se nuk mujnë gjithë me shku me aeroplan. Serbia përfitën nga levizjet e shqiptarëve, edhe nga mërgjimtarët tanë që vinë në për Serbi, edhe rezikojnë, tani po paralajmërohen edhe kidnapime e gjëra tjera, sepse prej sërëve mundesh me prit gjithë shka. Na asë një herë si popull nuk e kemi dëmtu asë një popull, asë një fqi, ndoshta kanë mëndu dhere në vitin 89 që na jemi popull i urt edhe mujnë me dalë kolaj me ne, po nuk kanë dalë bashkollaj.
tash me këto grafite të reja që po pretendojnë më këtë ushtria sërbe në Kosovë, duhet me mëndu që na me një pushka ta me tëp edhe i kemi largu nga këtu. E tash jemi pak matë pregatitur se në atë kohë. Një plan tjetër prej 10 projekteve antishqiptare sërbe është edhe memorandumi i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Serbisë, i cili është sublimim i gjitha këtyre projekteve të nisura nga Garashanini me ideologji nacionaliste ekspansioniste sërbe për shfarosjen e shqiptarve në njërën anë dhe për dominimin politik e territorial të Serbisë në Ballkan. Por cila është esenca politike nacionaliste memorandumit të Akademisë së Shkencave Sërbe të vitit 85 dhe roli kësaj akademie në ringjalljen e ideologjisë nacionaliste sërbe në fund të viteve të 80-ta dhe në formësimin e figurës së Slobodan Miloševićit? Dhe kemi ardhur deri te Akademia e Shkencave dhe Liza e Shkrimtarëve në Francuska shtatë që kanë bo elaboratin, i cili s'ka diçka tre, kryesisht është çështja si duhet mi thyë shqiptarët në Kosovë edhe mi largu prej Kosovë. Pas suprimimit autonomisë e Kosovës, në vitin 95, në manastirin e Graçanicës nënshkruhet projekti Potkoj. Plani Potkoj është ai plani cili e ka pas thelbin dëbimin e shqiptarve. Dhe pas bombardimeve të NATO-s apo intervenimit të NATO-s dhe luftës në Kosovë, Serbia mendoj që i ka ardhë momenti mi largu shqiptarët nga Kosova. Mbi 1 milion shqiptarë janë dëbu me dhunë, një pjesë në Kuks për Shqipëri dhe një pjesë për Maqedoni. Mirë po, sërbet nuk e kanë llogarit një gjë. Me qenë se shqiptarët janë të rrethumë me shqiptar, po flasë për shqiptar të Kosovës, nuk e kanë logarit një gjatë që solidariteti i shqiptarve të Shqipërisë dhe të Maqedonisë mundet me qenë në atë nivel që gjithë shqiptarët, ata që kanë shku në Maqedonia po në Shqipëri, do të t'i gjenë shtepit të hapura. Unë jo marë një kohë gjatë me blacën, dhe tani jemi të përgatit një libër me rëfimet e atyre që i kanë përjetu blatën, se blata njifet si gropa e të merit edhe e ferit. Mirë po, pa i lezu rëfimet, duke fillu nga ambasadori Avni Spahiu, apo deri të një gazetar, një kolegi juj, të se dhe kanë qenë blatë dhe të regojnë që kanë përjetu. Fatëparësisht, shqiptarët i kanë hapë dyrt, janë organizu, edhe gjitha këto projekte, anti-shqiptarë kanë ranë ujë. Sepse koridori i Kiro Gligorovit është njëri prej atyne projekteve që ka deshtë me hapë koridorin për mi largu shqiptarët, jo për mi shpetu. Edhe ata sa ma largë Kosovës. Shqiptarët e Maqedonisë kanë tregu një solidaritet të jashtëzakonshëm, janë organizu, edhe i kanë ndihmu të gjithë ata të cilët kanë qëndru në blac, apo në kampe tjera, edhe ata që kanë kalu në përmale. Se na nuk e mdesht milion, si kur që na kam bet, nuk kemi refime për gjenocidin që u bën ndaj shqiptarët prej Sanxhakut Nishit, ku 660 fshatra, si kur që ja thash ma heret, jënë djekë krisisht,
edhe një pjesë e mirë e tyre janë shprangur për Turqi, një pjesë në Kosovë apo në vise tjera. Këto s'kan pas fund asnjëherë. Operacioni Patkoi ka qenë emri i dhënë nga qeveria bulgare për një plan të deklaruar të pastrimit etnik të shqiptarëve të Kosovës që do të kryhej nga policia sërbe dhe ushtria jugoslave. Ushtria jugoslave dhe policia sërbe në fillim të vitit 99 në një mënyrë të organizuar me përdorim të konsiderueshëm të burimeve shtetërore, zhvilloi një fushatë të gjerdhune kundër civileve shqiptar për t'i dëbuar ata nga Kosova dhe për të mbajtur kështu kontrollin politik të Beogradit mbi Krajinë. Nuk kemi ditë me shfrytzuar edhe këtë gjenocid që nuk ka bo. Nuk po duam të fol për luftën e fundit për 460 masakra, po dy rastet tona të dëbimit mbas projekteve që është Kuksi dhe Blaca janë një argument i rëndësishëm për padinë ndaj Serbisë për gjenocid, se pastrimi etnik ose vetëm mendja për shfarosjen e një populli tjetër është gjenocid. Na nuk kem ditë me materializu këto, edhe qeveria Kosovës, jo kjo, po edhe qeveritë e mëparshme, o do është me punu në ngritjen e një kallëzimi penal për gjenocid ndaj popullit shqiptar. Nëse Kosova s'ka mujtë, ka mujtë me bërë Shqipëria, por këtu do të më mledhë faktet. Për ato dhe kemi fillu, e kemi përfundu në fakt librin, në refime, ka refime të atashme për vujtjet e njerëzve, vetëm t'ju them se pe keq përdori pak edhe temën, kur një fosh një katër mujshe smuhet në Blac edhe duhet me qenë në spital. Vjen zamendës ministri i shëndetësisë me automobil zyrtar që ka qenë shqiptar, edhe milist maqedon nuk e lojnë edhe e ndalin edhe thona s'ma s'na intereson kush jeti. Po vullnetarët shqiptarë e nxjerrin fëmijën, e qojnë në spital edhe fatkesisht ai fëmijë vdes. Edhe organizohet një vërim në Saraj të Shkupit. Mirë po, njerëzit nuk e kanë ditë asë emrin foshnjës, asë prikajt është, asë si është. Na kure kemi marë këtë refim, kemi hullumtu edhe e kemi gjithë edhe familjen, e kemi gjithë kretë, e kemi gjithë edhe varin në Saraj. Po, një element është i rëndësishëm me të regu solidaritetin edhe dhimten që kanë pasë shqiptartë për shqiptartë e Kosovës. Kur e qojnë Moreza për me voros këtë fëmi, ta shvesin ku dojnë me voros djallin e Kosovës, se ashtu ja lojnë emlin. Me qenë se disa ditë ma heret, një qytetarit, Sarajit, i kishte vdek njajt, një fëmi e lutë hoxën, thot, a ka mundësi që djallin e Kosovës me voros, s'ka i djallit teme dhe letë shëqnohën, se s'kan pas mundësi mu shëqnohën. Ose asistimi i një kolege si uj që tash punur e të këtë që ka punu për një gazetë në Macedoni për faktin, kur ka asistun në një lindje. E këto janë gjërat që këto argumente janë autentike. Edhe na shpesh dim në për kafe, në për ndeja me bo lafe. Mirë po, duhet me marë deklarata, nëse ka mundësi edhe ka mundësi financiare edhe incizime vizuele, sepse nesër pas nesër, nëse na nuk e bojmë një padi për gjenocid, fëmijët tonë, nështë të të bojnë se dhe t'ju vje koha kur Kosova dhe t'jetë antare komeve të bashkume, edhe atërë dhe t'i ketë këjtë drejtat me kryu edhe këtë punë, sepse kemi obligim ndaj viktimave
të cilët e kanë dhënë jetën për këtë liri. Me gjitha këto programe të hartuara antishqiptare, sa ka qenë numri të shpërngulurve nga Kosova për këto 150 vite? Fatkësia është që nësë kemi mujtë asë njëherë me bo regjistrim, sakt. Sot flitë diku për 4-5 milion shqiptarë në Turqi. E dikur edhe 2 milion shqiptarë në për botë, se nuk ka vend botë ku nuk ka shqiptarë. Fatbarësisht na kemi mri me pas në gjithë botën njerëz nivelit më të lartë, nga njerë kemi edhe ata që e shkelin ligjin, mirë po fatbarësisht i kemi në sport, i kemi në kultur, i kemi në shkencë, kështu që dhe më thonë na kemi për të dispozita me qenë më të vërtet qytetarë të botës, ashtu si që nga ka hije. Ajo që ka është e rëndësishme është se përkundër të gjitha këtyre projekteve, Serbia nuk ka arriti që të zbrazë Kosovën në tërsi dhe të arri qëllimin e saj. Qëndresa shqiptare është rënd të parë. E dyta, ose ndështë adhe rënd të parë, është nëna shqiptare. Nëna shqiptare ka ditë edhe me lindë, ka ditë edhe me rritë, fëmijë të rima që kanë qëndru në Kosovë edhe i kanë dalë për bolë shkaut. Masa dhe i këto ndasit që i kanë bo edhe logaritë, nuk kanë ditë, nështë jo nuk kanë ditë, ata kanë ditë, por nuk jo kanë dalë matematikat ashtu si që kanë deshtë, sepse e folim për Gligorovin. Gligorovi ose milicia Macedone ka qenë ma e keqe, se milicia sërbe. Kështu që të gjithë e kanë pasë rezikun prej shqiptarve dhe normalisht që kanë kriju kësi projekte për me azjasu shqiptarët. Mirë është, na për shembull kemi bo përpjekje kur është bo regjistrimi i fundit i popullsisë, me futë edhe regjistrimin e diasporës. Mirë po Eurostati nuk lejan, po atëre në Suare kemi konë pushtet, edhe e kemi bo me vetë iniciativë një formular të veçantë për mërgjimtarët të cilët se kur kush ma mirë se fqiu nuk e din ku është në cilin vend, kështu që Suare ka e ka të sakt regjistrimin e mërgjimtarëve. Na nuk e dim, sepse nëse kishim pas mundësi me bo një regjistrim t'il, mund është me ditë sa njerëz i ki, qëfar kategorish, sa mundësi ka për me investu a i nesër në Kosovë, kur të kthehet, se një ditë do të kthehen, po kthehen edhe sot. Mirë po numrat nuk janë për mu lavdu. Mirë po nëse ki regjistrim ti mundesh me bëhë dhe planifikim ma sandej, sepse këto 2 miliard që po vinë nga diaspora, ato duhet me shtinë investime, në participim me shtetin, se çdo mërgjimtar i cili punon në një biznis në Amerika po në Evropë diku, mundet që atë biznis me orë me hapë në Kosovë edhe me punësu familjen, jo me hargju vetëm për konsum të përditshëm. Se Kosova sot gëzon pavarësinë e lirinë është falë gjaku të shumë djemve e vajzave që ndër vite i dolën zot këti vendi. Kosovë ne të dalim zot është edhe slogani i 16 vjetorit të pavarësisë së shtetit tonë. Pse i ka ndarë zotë Kosovës, une i kombajt një 3 vjetë burgë, në gjatë luftës. Sko mujtë mi darë zotë Kosovës. Po, familja ime ka qëndru në një fshatë në Durrës, në afër Golemit.
një ditë na pejon dim ka pak me bo intriga. I thonë fëmijëve të mi, Johan e kanë vrarë në burg. Për me alo borgjin Kosovës, vajza ime me 16 vjetë, shkon në shtab të UÇK-s, lemnot edhe vesh uniformën UÇK-s. Kështu që Kosovës mund të vim i dalë bërë gjithë qysh. Dhe të mos t'i bojmë keq Kosovës, edhe mos t'a trahtojmë Kosovën, sepse Kosova është në shenjestër edhe të Serbisë, por mos t'a harojmë që Rusia është mrapa Serbisë për interesat veta në Ballkan. Një gjarë nuk duhet me haru që nuk është që neve na dojnë shumë. Edhe ndërkombëtarët tjerë, mirë po interesi i Evropës edhe i Amerikës është që në Kosovë me pasë qëtësi, stabilitet, sepse na jemi një region geostrategjik për me u kundëru slavizimit të Balkanit komplet. Këtu me siguri që tani kemi edhe përparime edhe në Maqedoni, fatkesisht që shumë po grindemi ndër me veti, sepse shqiptarët Maqedoni tani kanë edhe disa drejta që me pa thonë dikuj para 30 vjetëve i kishon ngër 30 vjetë burgë. Kështu që muj mi dalë zëtë. Kemi edhe njerëz, kemi dije, vetëm duhet të ofrohem njëni me tjetrin edhe ta kthejmë dashurinë edhe solidaritetin atë nivelin e viteve të 90-ta, kur kemi bërë gjithçka njëni për tjetrin. Unë kujtohet se zgjatëm pak në shtapë jashtë. Kur janë largu punëtorët nga puna me dhunë, minatorët e Trepçes të cilës kanë betë po të ardhëna personal, e di që atëherë Duga Gjini ka bo gjithë shka që minatorët mos t'i nështrohen në kupusit, edhe shumë bashkëqytetarë të mi nga Duga Gjini kanë bajt një familje, një Trëvicë, kemi qunë dima vazhdimisht. Kështu që qaj dashnije, qaj solidaritet duhet me qenë edhe sot për midalë Zotë Kosovës. Kosova ka nevoj për një bashkim.